rrezikoi mbytjen, shpëtohet jahti me 7 turist italianë në Durrës. Moti i keq që përfshiu Durrësin pas ditën e së mërkurës krijoi probleme edhe për mjetet lundruese. Jahti me vela SY Kajman me flamur italian i cili ishte nisur nga Korfuzi për në Kroaci i ka kërkuar ndihmë kapitenerisë së portit Durrës pasi kishte pësuar defekt në det 5 milje nga porti. Kapiteneria nisi në drejtim të jahtit mjetin rimorkujosioni i cili rimorkjoj deri në portin e Durrësit. 7 personat në bord janë në gjendje të mirë shëndetësore.